Presidenti Donald Trump ora dhe rivali i tij demokrat Joe Biden shpresojnë përfitore në Pensilvani, shtet ku që siguron 20 vota elektorale. Meqense numrimi i votave me postë dhe atyre në mungesë kërkon kohë, rezultatet në këtë shtet mund të mos dihen deri në fund të javës. Yes, the anticipation is killing me, the anxiety. Pritja po më vret, ankthi është i madh, por ndihem mirë duke ditur se gjithë këto shtete përfshirë Pensilvaninë nuk po ngutem, duke u siguruar që gjithçka të bëhet sipas rregullave. Taking the time to count the votes and making sure that they're doing it correctly. Shumica e mbështetësve të Zotit Trump në Pensilvani ndodhen në zona rurale midis qyteteve të mëdha të Filadelfias dhe Pittsburghut. Për ta më e rëndësishme është ekonomia sesa pandemia e koronavirusit. Kur nuk kam fituar më shumë sesa 4 vitet e fundit që ai ishte president, pra jam shumë i lumtur. Por Pensilvania nuk ka qenë gjithmonë një shtet kyç përfitore. Në fakt, fitoria e Zotit Trump më 2016 ishte e para për një kandidat republikan që nga vitet e 80-ta. Ky është një shtet me një klasë punëtore të madhe në numër. Në të kaluarën kjo ishte zonë fort elektorale e demokratëve, por ky është ndryshimi në politikën amerikane. Klasa punëtore tani ka më shumë të ngjarë të votojë për republikanët. Ndërsa presidenti Trump po kërkon ndalimin e numrimit të votave që kanë mbërritur pas ditës së zgjedhjeve, në Filadelfia pritën protesta nga mbështetësit e Zotit Biden me kërkesën që të numërohet çdo votë. Filadelfia do të bëhet blu. E duam Donald Trumpin jashtë shtëpisë së bardhë. Do ta them hapur, nuk dua të gënjej. Por rezultatet e Pensilvanisë dhe garës presidenciale në tërësi mund të mos dihen edhe për disa ditë të tjera.